t'i them asaj, zemrat nuk kanë faj, dikur jemi dash, nga një herë dhe qaj. Dua t'i them asaj, zemrat nuk kanë faj, dikur jemi dash, nga një herë dhe qaj. Unë me ty nuk jam tani, dikush tjetër është me ty, atë përka dhe laj, jo se di. Unë me ty nuk jam tani, dikush tjetër është me ty, atë përka dhe laj, jo se di. Një kënaqësi e jashtëzakonshme që të kem 20 vjeçarin më të famshëm në muzikë shqiptare. Ti zë që të thëja më oshëm, po unë e thash. Orgito Dapa dhe Elvinuka. Ti sa vjeç je? Po, çën si ka tek e fundit. Të ngacmoj nga që më the që s'duhet ta themi moshën, nuk e di pse ju s'doni ta thoni moshën kur jeni kaq të rinj fringo. Është mungesë edukate, me sa kemi dëgjuar për moshën. Kaq të rinj fringo. Po jo, për moshën. Është kënaqësi që ju kam në Close Friends. Na kënaqe me zërin edhe me lojën tënde me kitarën. Fantastik të dy. E di pse të kam ftuar. Se je ai artisti që në 2025-ën bua ke fut gjithve. Ta them kështu në gjuhën më popullore. Kënga që dëgjuam titulloi Dashnia ime me miliona klikime dhe kush e di se sa herë është përndarë në TikTok dhe në rrjetet tjera sociale. Po, ajo le të themi ka qenë pasaporta ime, se kështu e quaj unë. Pasaporta jote e adoleshencës, se do kesh edhe pasaport tjetër pasa kur të skadoj kjo. E para, thash, e para. Edhe ka qenë kënga ime e parë, siç thash, me plot dashuri, me plot emocion, me çdo gjë, ja kam arritur që jam deri këtu. Me vullnet më shumë, normal. Ti je një çun Tirana? Çun Tirana. Po ti Elvi? Unë jam çun Berati, më duket. Po, jam nga Berati. Dhe je student në Akademinë e Arteve të Bukura për kitar, po unë e di që edhe ti ke studiuar për kitar, apo jo? Po. Jo, faktikisht ne kemi profesione të ndryshme, por në shkollë jemi për të kundërtën e asaj që jemi në jetën reale. Ky ka qenë për kitar dhe është këngëtar. Kurse unë jam kitarist dhe jam në shkollë për kanto. Kupton? Fort. Këtë kundërta. Po, për kanto, ç'neti për kanto? Jam bas bariton. Bas bariton. Me kë pedagog, profesor? Me të madhin Josif Gjipali. Ua, e shtove para të madhin, është vërtet i madh. Është e vërtet. Fantastik është. Është fat për mua dhe kënaqësi që jam me ata në shkollë. Po tani ti di ti luash të gjitha këngët e Orgitos. Jeni bashkë, shkoni bashkë për koncerte apo? Jo, them me qenë se është jo që e kam marrë këtu sot, unë e kam shok prej vitesh. Jo shok, po mund ta quaj një shok si vlla. Elvin. Elvi është një muzikant i përkryer, një djalë shumë i mirë, një familje shumë e mirë artistash, edhe kjo na bashkon që jemi të dy. Është edhe Elvi familje artistash. Po, unë jam brezi 4 që dole muzikant. Cilët janë para artit e tu? Sërgjyshi ka qenë luante në lahut, Gjyshi ka qenë luante në filharmonik dhe në bateri. Kurse babi, kitarist, dazhallarët, një është baterist, një është luan në filharmonik. Qa fati, Ndërkohë edhe Orgito? Është djali i... Edhe unë 4 breza, ja. 4 breza dhe ti? Po. Na i rendit edhe ti si që rendit ti? Sërgjyshi ka qenë muzikant i bite filharmonikës. Po, Sërgjyshi. Gjyshi klarinetës, babi këngëtar, edhe unë këngëtar. Bravo. Po. Je me fat, ndihesh me fat? Shumë me fat jam, që je një këngëtar kaq special dhe i veçantë, që ke atë stilin tënd që të identifikon. Po, këtë s'mund ta them se jam pak modest nga natyra. E di, kam dëgjuar në intervista të tjera që nuk e thua këtë gjë, po pse nuk e thua? Po, se ke bërë atë këngën me Kapitaltin egoiste? Po, egoiste. Duhet të jesh edhe ti pak egoist. Se tregu i muzikës është pak i vështirë. Është i vështirë, por që siç ta thash është parë që me vullnet e me dashuri arrihet çdo gjë. Por që duhet punojmë fort.
për atë çka duam të arrisim në jetë. Edhe viti 2025, ndaj doja të kisha në podcast, viti 2025 ishte viti bashkëpunimeve për ty, pas famës jashtëzakonshme që more me këngën që dëgjuam Dashnia ime. Të vinin ofertat nga vetë artistët, apo ishe ti ai që i kërkove? Nga vetë artistët më kanë ardhur, sepse se janë dhe shumë të famshëm. Po të marr shembull Kapital Tin. Për mua është privilegj, ndihem krenar me veten që ai më ka ftuar në një bashkëpunim. Më kupton se është një artist i madh, nuk diskutohet si ai, si Don Fenomi që kanë bërë këngë, si Soni Malaj, janë artista që kanë pesh, kanë dhuruar në këtë vend që jemi ne. Edhe normalisht që ndihem mirë, ftesën e kam marrë për atyre, normalisht me shumë dëshirë kam pranuar, edhe kjo është. Cila nga këto 3 bashkëpunime ishte më e suksesshme? Me Kapitalin. Me Kapitalin. Po. E kam parë që në YouTube i ka kaluar milionat e klikimeve. Do të cek dhe se harrova këngën me Ergys Shaun. Ergys Shaun që do ta këndojmë në fund. Do e këndosh ti se unë ka qenë një tjetër hit para në 2024, domethënë se kam pas shumë 2023-2024 plasi konga unë me ty nuk jam tani. Kjo Dashnia ime, se i ka ngel një titull tjetër, siç ndodh gjithmonë me këngët. Klasi Sytë e saj që është bashkëpunim me Ergys Shaun, që dua ta cek se ka, Sytë e saj. Sot ka 11 milion klikime në YouTube. Po mund ta kujtojmë pak të Sytë e saj apo? Po, e kujtojmë. E kujtojmë pak se këtë mbrëmje sot, këtë darkë, do e bëjmë koncert. Më shumë. Patjetër. Se ja vlen ti dëgjosh këngët e tua. Atë kam gjë të mirë që e shpreh veten time duke kënduar më shumë se sa duke folur. Për ton të flasësh. Jo që portoj, po kam pak siklet nga kamerat. Po 20 vjeç që imagjino. Njohin pak a shumë e din. Edhe unë jam fan e këngëve të tua, sidomos se Dashnia ime, nuk e di, kam rënë dashuri me njerë. Po shija mesazhet tona. Që kemi fol kur të kanë ftuar 2-3 vitesh mos gabohen. Po, kur të kanë ftuar te emisioni. Po, bravo, kjo kënga është nuk di çfarë është perfekte. Është me të vërtetë. Dhe kur kemi bërë atë emisionin në RTS, ka qenë për festat, për vitin e ri, kanë qenë personalitete të ulur aty, e mban mend, që kanë qenë emra shumë të njohur dhe të gjithë kur fillove ti të këndoje u prekën. Si duket ju kujtuan se cilit prej tyre ato dashurit. Atëherë kujtojmë pak të këngën me Ergysin? Po. Sa i dua sytë e saj, mbarova për sytë e saj, shielo ti mos jaj, jo ti mos jaj, veç për sytë e saj, mbarova për sytë e saj, shielo ti mos jaj, jo ti mos jaj. Bravo. Vetëm refreni. Të kujt ishin këto sytë? Sytë do të pyeta Ergysin se ai e ka bërë këngën. Ergys Shaut. Domethënë ti ke kënduar për dashuritë e Ergys Shaut. Po, te kjo këngë, po. Te kjo këngë, po tek ajo tjetra. Te tjetra do ta cekim më vonë kur ta këndoj. Çfarë të ka mësuar Josif Gjipali për skenën? Që ti jesh sa më gjatë në skenë. Shiko, unë këtë vit jam fut në akademi, sepse kam qenë lice. Dhe jam aktualisht jam viti i parë dhe tani po filloj me mësimet e para, po akoma s'kemi arritur aty ku duhet. Aty ku duhet. Është një rrugë shumë e gjatë për të ndjekur, po shpresojmë që të arrijmë deri në fund. Si the bariton? Bas bariton. Bas bariton. Kush është tjetër bas bariton këtu në Shqipëri që është i njohur? Artur Vera. Artur Vera. Po, që është teatri opera. Si duket këtë fushën e bas baritonit e keni kapur. Po, çfarë ambicie ke ti, për shembull, në këtë botën e muzikës klasike? Shiko, që nuk është aq komercial, ha? Po, të kuptoj. Dashuria ime parë është kitara, edhe këtë nuk e zvendçoj dot me asnjë lloj dashurie tjetër. Pastaj të tjerat janë si flet sikur je 50 vjeç edhe dashuria e parë. Po, sepse kjo është. Dashuria jote e parë, di unë kush është, mos gënje. Kjo është. Kjo është, pra me kitarën jam shumë i dashuruar, nuk e zvendçoj dot me gjë tjetër. Po edhe kanton e kam shumë qef, po nuk e shoh si shoh kitarën, sinqerisht. Po ceke pak pjesën që nuk i bjen vetëm kitarës, i bjen dhe shumë vegla. Je një multi-instrumentist? Mund t'i prekësh pak. Unë kam filluar me kitarën, pastaj kalova kitar bas, pastaj kalova në instrumentin e lahutës. Lahuta është një instrument që përdoret për Shqipërinë e Mesme këtu në Shqipëri.
në Greqi, në Turqi, në shumë shtete. Sova buzukun, buzukun, do vish njerë këtu në podcast për të luajtur. Kam kërkuar instrumentist buzuku dhe nuk e kam gjetur. Do vish pa tjetër. Është buzuku, është një instrument egjiptian ose arab mund ta quajmë, quhet ud. Është një instrument tjetër turk quhet xhymbysh. Është edhe çiftelia, tani jam në kërkim, do të blej edhe një instrument tjetër, po e lej surprizave. Ua, fantastik, bravo. Multi-instrumentist. Bravo. Solle shokun më të mirë. Jo, nuk e përmenda. Jo, tet. Atë më të rëndësishme. Sazin. Edhe sazin është një instrument turk. Do të thëmë, kitara është e dashura jote, këto tjerat janë? To janë dashnoret. Kjo është nusja. Kjo është nusja, këto tjerat janë kështu. Po ti, Orgito, pse e traton kitarën? Nuk e mban me vete? Jo, shiko. Edhe pse ke studiuar për kitarë? Unë kam studiuar për kitare, normalisht si që tha dhe Elvi, që dashuria e parë ka qenë kitarja për këtë, për mua ka qenë të këndoj. Shumë e vërtet kjo. Kam fillu pianon, i bi dhe pianos. E ke filluar tani? Jo, mbasi Po. Kisha këngën. E po duhet piano pa tjetër, për një këngëtar. Pianon, kitarën, dhe më thënë, Elvi e ka pa që unë kam një ambicje për t'i mësuar veglat. Eksploroj shumë. Me pak fjallë shumë talent. Seriozisht. E zem, më jep mua një vegël që nuk i kam rënë ajherë. 5 minuta, 10 minuta, hop. Po, e krijon një ide. Ja kap ide. Dhe mund të luaj një pjesë me ata. Po. Të ka dëbuar zoti. Po, atë e kam. Edhe udin që ja kam dhënë, udi është një instrument i patemperuar, pa perde. Nuk ka perde, është. Edhe ky talenti, veshi fort, aftësia, sa e kapi as 3-4 minuta arriti të luaj një pjesë aty. Të ndihmon piano, shumë. Piano është fillesa e të gjithave. Ndaj dhe të gjithë artistët përpiqen që të bëjnë kurse piano. Shumë artistëve kreti binë veglave, kitarë ose piano. Artistët ndërkombëtar e kanë pianon patjetër, por shqiptarët se kemi parë shumë të rrallë janë ata që i bien pianos. E vërtet është. Po. E vërtet. Kështu që tani si do e vazhdojmë koncertin? Me cilën nga këngët? Atëherë unë kam një balat timen, që më pëlqen shumë, që titullohet Sa t'kam besu. Prap dashurie, prap i lënduar. Po, normalisht unë shquhem për këngët e dashurisë. Po. Edhe më pyesin shumë pse je i lënduar kaq shumë, edhe përgjigjja ime është jo. Jo, është i lënduar Ergys Shau. Është Ergys i lënduar. Më bën tekstet. Edhe këtë këngë ka kompozuar Ergysi, edhe tekstin dhe gjitha Ergysi. Orkestrimin e ka bërë Samuel Kodra, i cili e përshëndes me zanin të dy çunat. Nëse kam harruar ndonjë, ma bëni Allah. S'ka gjë se do kesh kohë ti përmendesh deri në fund të episodit. Po, edhe nisin me kamerë, përshëndes. Ta është zemra jonë. Atëherë ta këndojmë? Po, patjetër. Tani po jetoj me kujtimet që më le, koha po kalon dhe më faljo nuk më the. A nuk e shikon kjo zemër për tyre, po jetoj një gjysëm jet. Kur ti më doje, se më lëndoje, sa t'kam dashtun ty, pasha këta dy sy. Sa t'kam besu si kur ta dije, ëndër e bukur por ti ke. Sa do të doja të më prisje, se si unë dhe ti s'ke me pas një. Sa t'kam besu si kur ta dije, ëndër e bukur por ti ke. Sa do të doja të më prisje, se si unë dhe ti s'ke me pas një. Bravo, edhe kur i këndon dhimbje si këndon me një lloj gëzimi. Duke kënduar atë po vjere, sinqerisht. Po e vjen për Zotin. Shumë e bukur. Je si diellje bashkë me Elvin, gëzuar me ujë, po. Me ujë.
ty të boftë. Unë po e bëjmë kështu, po nuk e ngret dot, për arsye të fesë, po e bëjmë kështu. Po, sepse ju jeni me Ramazan, ë? Po. Po. Do flasim pak më vonë se kemi një surprizë për Ramazanin, ë? Po. Një përshëndetje. Po me Ergyshan kur jeni njohur? Me Ergysin si ka filluar bashkëpunimi, se duket sikur ai të ka futur më shumë te pjesa e baladës së vërtet. Po, vërtet, sa i quhet për baladat ai. Quhet, ka shpirtin shumë të... Ka mall për ty, besoj, e din. Ka mall për ty gjithë gjimnazet atëherë. Me Gysin jemi njoft tek një lokal në Tiranë, te një lomës te Santana, rastisht. Jeni njohur rastisht. Po, kam qenë ul me shokët e mi, më thirrë një shok, hajde më tha mu se po ta knojnë kongën. Sa pa të plas konga ime atëherë. Po unë më shumë shkova për qef. Jo, dashnia ime. Po. Shkova atje, shoh Gysin, të them të drejtën, pa ta nqu, po nuk kam pas nej muhabet me Gysin e kështu, nuk u njihshin personalisht. Sa më pa direkt, më ftojnë skenë. Hajde, ftojmë, tha Orgito Dapën, viralin e momentit. Edhe okej, nga aty do me thënë lindi njohja ime me Gysin, më pas kemi dalë, kemi pi kafe, më ka ftu për bashkëpunimin e syve të saj, që u bë kënga, që e ka kompozuar Angelo Koçi, se nuk e ceka shpar. Angelo Koçi, shumë i talentuar dhe Angelo. Angelo është shumë talent. Edhe më thirrën, e provuam, doli perl fare, e prisnim që do ishte diçka hit. E prisnit, se zakonisht artistët e kanë atë dilemën para. Jo, aty, ke ajo kongë e prisshim, me thënë drejtën. Se edhe Ergysi kishte bo një pauzë të vogël disa vjet. Edhe nga aty jam njohur, domethënë, edhe deri në sot u bë gati 4 vjet nuk jemi ndar asnjë moment. Si jeni ndar? Keni 4 vite, ë? Po. Kemi 4 vite që jemi të lidhur. Sa ka? Ore ti ke humor, e kam kuptuar. Pak. Ndaj dhe je i suksesshëm, se që të jesh i suksesshëm në skenë dhe të kesh sa më shumë bashkëpunime, duhet edhe të jesh pak tip çapkani. Ashtu është normal. Që të hysh në biseda, biseda, se ka që i vogël tipi rënd tani kot. Do thonë ato duhet të dish të hysh në bisedë që të arrish të bësh një bashkëpunim. Po me Kapitaltin jeni miq? Keni arritur të jeni miq? Jemi miq, flasim ndonjëherë, sepse edhe ai me punët e veta, unë punët e mia kënej, nuk kurse jam shumë. Po në për ditëlindje, në për raste kështu më shkruaj, e përshëndes, flasim. Kemi marrë raporte të mira, është djalë i mirë. Është djalë i mirë dhe bravo që të ftojnë në bashkëpunim. Këtë këngën e kam pas vetëm unë, se e kam pas nxjerr në fillim këngën vetëm. Këto e kishin dëgjuar një version që pa ta bë me kitare në TikTok. Edhe më shkruajnë, më kontaktojnë producentat e tij. Kur do vish në Kosovë, se këtu po na pëlqen shumë kjo kënga, edhe kemi dëshirë ta bëjmë një remake. Po thash unë me shumë kënaqësi. Edhe kam shkuar në Kosovë, e kemi bë këngën, e kemi nisë në studio, domethënë se nuk e bëm për ditë dhe këngën dhe klipin. Kemi nisë në studio, shkoi perfekt, djalë shumë i respektueshëm, si thash, nuk na la asnjë moment me fut dorën në xhep. Sinqerisht. Edhe pastaj pas një 2 javësh, 3 javësh kemi xhiru, shku në Kosovë. Ka qenë xhirimi im më i lodhshëm. Them drejtën, po. Po kush ishte? Pse ishte i lodhshëm? Sepse për të mirë të punës, normalisht, po xhiruam shumë, diku 14 orë. Pa pushim. Po, se ishin dhe lokacionet ishin pak larg me njëra tjetrën. Por që e rëndësishme është që shkoi shumë mirë, u ndjeva mirë, edhe pse u lodhem, po për të mirën e punës. Po, edhe ky klip ka ecur shumë. Po. Si këngë, titullohet Egoiste. Egoiste. Kush e ka bërë tekstin? Atëherë muzikën e ka kompozuar një shoku im, është artist Indrit Dode e quajnë. Bashkë me stafin e tij dhe tekstin me Marion, cilët i përshëndes. Edhe ma dhanë si këngë që e bëra vetëm, domethënë, në fillim. Ndërkohë kur ndodhi kjo e Kapitalit pastaj, unë ndryshu komplet, e hoqa dhe këngën time që pata në YouTube vetëm, majta vetëm këtë me Kapitalit. Por në këtë rast si funksionon? Po të bëj një pyetje kështu, se ndodh shpesh që artistët që janë të rinj u kërkojnë bashkëpunim me artistëve të famshëm dhe kundrejt një pagese. Kundrejt një pagese. Po në këtë rast të pagoj ty Kapitalti? Në këtë rast ai më ka vlerësuar për punën time, që unë nuk është se i kërkova fare. Thjesht
ai vetë është ndarë një përqindje nga klikimet Spotify, YouTube. Edhe të them drejtën, akoma nuk jam interesuar si kam marrë ato lek që kanë dalë, sinqerisht. Sepse më intereson të më shumë bashkëpunimi dhe që të esja parë. Jo, ishte një arritje e madhe. Mund ta kujtojmë pak të momentin e egoistës? Po, ja. A kjo dashnia m'lava fjall, si me jabo, sa here shoa jon të mnon, shmender mu zemra e ton. A kjo dashnia m'lava fjall, si me jabo, sa here shoa jon të mnon, shmender mu zemra e ton. Dhe me thëmë, kur e shet të ndon, të shmender mu zemra e don. E ke provuar këtë? Jo, se kam provuar akoma. Ta thashun që tekstet mi bëjnë tjerët, nuk jam shumë... Në jetën tënde, them. Në jetën tënde ka ishte gjatë 20 vjeçare. Shiko, çka ka bëj. Ka ishte modshme. Tekstet bazohen tek një diçka që ti ke kaluar. Po. Më kupton? Por unë akoma nuk kam kaluar diçka serioze, të fortë. Jo, akoma jo. Edhe shpresoj me njeriu në dur. Megjithëse është shumë herët. Po, shumë herë. Parimi im është karriera, në radhë parë, asgjë tjetër për momentin. Por në dashuri me ndonjërin ti si do e bësh? Do i thuash karriera? Se besoj. Nuk e di, të them të drejtën, por që normalisht që kam karrierën në radhë parë, siç ta thash, pastaj por as në dashuri. Por as në dashuri unë do të shoh personin, duhet të jetë një njeri i mirëkuptueshëm. A më don, më prit, kupton. Ne bashkë jemi. Më prit sa të kthehem. Nga mosha 26-27 atë të shtëpia. Atëherë e ke bërë planin për tu martuar, ëh? Se kam fare. Ose 30. Po, të dëgjova në një intervistë që thonë që të shmenden vajzat për ty kur shkon këndon në këto lokalet e natës. Po, edhe kishte qenë në një koncert me Nurej Strefin. Po. Edhe aty ishin çmendër pas teje. Më surprizuan shumë njerëz që nuk prisja të vinin, por që më suportuan shumë dhe shoqëria ime dhe kur shkova aty u habita, kur hypa në skenë, i pash gjithë. U kënaqa që ishte mbushur klabi plot. Ishte mbushur. Po vajzat e dashuruara pastaj, domethënë ti në këtë moshë shijon në kuptimin e plot të fjalës, kuptimin e fjalës fanse. Nuk kam dëshirë t'i quaj fanse. Vërtet sa vinë për ty? Po, nuk kam dëshirë t'i quaj fanse, ato vinë se i pëlqejnë këngët. Deri diku është ajo që thua ti, por që unë kam marrëdhënie të mirë me të gjithë edhe me fanset, le të themi, që më shkruajnë, unë të gjithëve i kthej përgjigje. Edhe kjo është, nuk dua t'i quaj fanse, miq, le të themi. Po mirë, me ndonjërin nga ato ti bën ndonjë gjë? Çfarë gjë për shumë? Ai regjisori. Po tani është normale ajo. Normal që jo, domethënë. Këtë do të thoj. Po ti? Unë jam në shkollë, unë nuk... Kjo ka bon mend me u feju shpet. Ja, se besoj. Për të shakave, jo. Duhet mbaruar një shkolla, pastaj... A e synon karrierën ndërkombëtare? Po pse jo? Sepse të gjithë që mbaroni këtë... Nëse më ecën mirë me shkollën, aty ku duhet jem unë, më kupto drejt. Pse jo? Po gjithsesi kam dhe një opsion tjetër. Që është? Që është kitara. Ky është opsioni i parë, po... A ecën kitara sot, instrumenti kitarës? Po pse jo? Po. Ecën sepse mund të është kitarë... problem për mendimin tim. Okej. Ja, Urgito. Flasim shumë. Të flasim hapur fare. Po. Nuk kurse preferohet shumë në të gjithë. Kitara është më shumë një vegël shumë e bukur për këto lloj ambientesh, për simbolike, është diçka. Po. Ose për një serenat. Po, është më shumë për këto, jo që... Po ja, ta dëgjojmë si e ka menduar. Shiko, pjesa e instrumentit kitarës futet në çdo lloj rrymë, në çdo lloj zhanri të mundshëm. Nëse ti je i aftë që ta sjellësh aq bukur, ajo futet kudo. Unë aktualisht jam duke u marrë me studiot, me koncertet,
me eventet familjare, me dasmat, jo vetëm me kitarë. Buzuk, lahut, si që thash dhe pak më parë, me sazin sidomos. Ti ke, më të zotëron gjithë të instrumente, kështu që me saz, me shumë për dasma, për evente, por që kitara është shumë vegle mirë, por që në dasëm nuk shkotet me kitarë. Në dasëm ka humbur pak pjesë e kitarës. Jo, nuk përdoret fare. Në kitarë elektrike. Po, kitarë elektrike, po kjo kitara nuk klasike akustike nuk ka dasëm. Më shumë për studio, ajo që the për studio është okej. Ndërsa këngët e Urgitës janë këngë dasmash, kanë përshtypjen? Po. Ecin shumë në dasma? Po, ecin. Ti merr më shumë ftesa? Unë habita me thënë drejtën se kur plasi kjo dashnia ime, unë me ty nuk jam tani. Kur plasi kjo bomba? Po, ma kërkoshin dasëm, nuk e prisja që të ma kërkoshin dasëm, se tash nusja me dhondrin të u martu. Edhe ti këndon dashnores. Ma këndon unë me ty nuk jam tani. Si dhondri, si nusja. Po do ken pas dhe tapetit e veta. Dhe qik në siklet, tash tu i shku, tu i knu nusës dhe dhondrit, unë me ty nuk jam tani. Po ato me ndu martu. A kupton. Kjo është, pastaj kur bona këtë sytë e saj me gysin, me këtë shkoja në për dasma. Sa i dua sytë e saj, i knon nusës saj. E gjete këngën. Ka qenë ajo me Shpat Kasapin, kur dole me Shpatin, që dua ta përmend se... me Shpatin, se... Unë da nga jeta në mënyrë shumë që i shokoj të gjithë. Ti ke një duet me Shpatin. Si titulloi dueti me Shpatin? E Kallim Flak. E Kallim Flak. I kishte qef Shpati këto titujt. 6 mujorëshin e fundit para se i nderuari të ndronte jetë, ka pasnet shumë me ne. Shumë. Edhe për ne ishte një gjë që nuk u priste, fare. Nuk në besoj, sinqerisht. Jo, realisht nuk i besoj të askujt. Ndjekja e Shpatit ka tronditur të gjithë, ata e se njërë. Unë jam njeri i ndjeshëm, por që nuk para qaj. Unë kur pina i gotë, se jemi Ramazan dashi, nuk pi, po, në për raste, kur pina i gotë, edhe mund të na dalin e i lotë. Po, këshu normal, jo. Kam qajt vetëm për Shpat Kasapin, me thënë një javë, rresht. Edhe akoma kur ja ngjoj zonin, kur ja dëgjoj zërin, se miku dhe mu zëri, prekem, sinqerisht, nuk kushdo që e vend, jemi në për kafe, në për këshu, i them të lutem miqe, se Shpati kishte te studio jon, se ta përmena dhe shpar para kamerave që jam në një studio bashkë me Kellin dhe Ergjys Shau, që e përshëndes dhe Kellin. Që ka qenë Big Brother, me qenë se njerëzit të ashtu do e kujtojnë më shumë. Edhe pati ja 2 kongët, dhe ne kishte një balad që nuk e di, do ishte kush të ndau prej meje dyshi për atë. Po, nuk e deshi zoti me hecët, me dala ajo kongë. Ka ngel në studio, është në studio zëri jetër, po çfarë do bëhet me atë këngë? Dhe me atë tjetrën? Çfarë do bëhet? Ne kemi mendu diçka, domethënë me ia dhënë familjes, që ta marrin, nëse duan ta hedhin, nuk është po e bëjmë muhabet me ty këto hera parë, e kemi bërë muhabet në studio. Ta marrin, ta hedhin, çfarë vitime, çfarë kreta ti marrin, nuk na intereson. T'ishte për shembull se ne mund të donim të fitonim diçka nga ajo këngë ose kështu, e kishim nxjerr direkt, kishim marrë, kishim edhe kanal ton, kur plasi buja. Po, sidomos në ato momente u bën shumë gjëra të tilla që njerëzit që ku kam ikur në te Varrimi i Shpatit. Ishe te Varrimi? Po, normal. Nuk jam prek në herë më shumë në jetën time, të them drejtën. Le që njerëz kishte pafund. Shkum te dreka pastaj aty, nuk ndalonim gjithë, duke qajt. Ishte shumë e rëndë, ishte një shok publik. Shumë, nuk ka prish shef me asnjë. Ai ishte se kisha edhe unë në podcast u kënaqëm, nuk e di. Na ka prekur jashmase. Po që e deshte më shumë Zoti se sa neve. Mund të jetë edhe kjo. Ajo shpreha. Kjo është. Në këto raste funksionon. Mund ta kujtojmë Shpatin, t'i bëjmë një homazh të bukur dhe të ndjerë si miq të Shpatit me këngën që po, atë këngën që kemi ne apo baladën e Shpatit, kush të ndau për me. Të dyja i dua unë. Të dyja. Ti e di që unë nga ty dua çdo këngë. Atëherë me këtë këngë dua të përkujtojmë një mik tonin, një vlla tonin, Shpat Kasapin. Kush të ndau prej meje, kush ta mbushi me ndjen,
bash pa mua, me një plagë në zemër. Ditën kur u nisej në atë fund mërgimi, për mua ish fundi, për ty fillimi. Tani do këndoj këngën që kemi me Shpatin, bashkëpunim bashkë me Gysin. Hajde. E kallim velim flak, ty nuk se ka me t'mar. E kallim velim flak, ty nuk se ka me t'mar. Bini ju tupana, veç për në të dy tupana, veç për këtë dashni. Bravo, të këndop zemra. Faleminderit shumë, faleminderit. E meriton. Faleminderit. Prekse. Prekse shumë, me të Si drejtën këngë tani, na uli pak tani. Domethënë, kur ishte gjallë Shpati, sikur na ngrinte ato energji, ndërsa tani sikur na uli pak, sepse është një humbje vërtet e madhe, sidomos për ato që e kanë njohur. Po Shpati, siç e tham, i ka trishtuar të gjithë. Nuk ka ngel njëri pa u përlotur për Shpatin. Duat sek diçka. Këto njerëz, kur Shpati ishte gjallë, po flas dhe për kolegët tonë, për artistat dhe për fansat, për gjithë njerëzit. Pse nuk e mbështeshin për këngët që bënte, edhe për bujën që ai ka pasur, se Shpat Kasapi ka qenë një këngëtar që kur dilte ai ka qenë star. Ju fshin njerëzit në përgarde, tash me foljalitetin, jemi rrit. Por pse kur ai ndroi jetë, të gjithë vdishën pas këngëve të Shpatit? Po si ka mundësi, se kam dëgjuar që shumë këngëtar nuk donin të bashkëpunonin, nuk e di. Ky është realiteti në vendin ku ne jetojmë. Kupton, duhet të bësh një diçka, Zotin fal se po marr vdekjen për këto lloj gjërash, po duhet të bësh një bujë të madhe për diçka ose të vdesësh fare që të kujtojnë. Këtë po them. Kjo është skandaloze. Mirë, gëzuar se ju, po e bëj unë gëzuar ju me ujë. Gëzuar për jetën, edhe inshallah për të gjithë njerëzit. Shpatit i ndrit shpirti në parajs. Inshallah. Tani, viti yt 2025 ishte si kalendar këngësh. Cila ishte kënga që ty vërtet të pëlqen nga 2025-a, që ti e do me shpirt atë këngë? Atëherë ka qenë kënga Sa të kam besu që këndova shpar me kitarë. Ajo kënga është, nuk e di, por e kam shumë afër zemrës atë këngën. Kemi punuar me shumë dashuri. Ajo ka qenë. Ajo është kënga jo edhe pse nuk ka miliona shumë, aty thjesht kam treguar që është një art, një diçka. Besojmë duket 600.000, 700.000 views është. Po mirë, nuk është, por që nuk janë pak për një këngë shqiptare, që është në gjuhën shqipe. Ajo është kënga që e cila e kam më shumë afër zemrës dhe që më pëlqen. Ndërkohë ti bashkëpunove dhe me Soni Malaj, po me Sonin si erdhi? Në 2024, një vit më parë. Si ndodhi bashkëpunimi me Sonin? Me Sonin na ka lidhur Gramos Kozeli, i cili e përshëndes, artist i madh, normalisht. Pati një këngë në studio, edhe na e prezantoi. Pavarësisht se ne shtuam gjonat tona, shtova pak unë më shumë si Orgito, Soni, gjërat e veta, edhe u bë konga aty nga Gramozi e njofta, por që kam marrëdhënie të mira shumë me Sonin. Eci kënga si çdo doni ju? Të them të drejtën, prisnim të heste shumë, por që nuk eci. Ajo kënga, të them të drejtën, ishte shumë e bukur dhe kishte shumë art brenda, sinqerisht, si në tekst, si në muzikë, por që muzika sot me çfarë kemi vënë re, është paparashikueshme. Po sa klikime arriti kjo këngë? Kënga mos gabon është 400.000 views. 400.000 views. Dhe reale, sepse dinim shumë mirë me çu këngën 2 milion, 3 milion, 5 milion. Po, siç e bëjnë shumë që i blejnë klikimet, ëh? I bëjnë. Ti nuk e tentuar ndonjëherë të blesh klikime? Tash mos më bë dhe kot. Edhe kam tentuar. Sa i sinqert. Po, edhe kemi blej klikime.
po jo në i klikim të modh, kemi ble 100.000 views, 200.000 views maksimum, jo sa E si blen ato 100.000 views, sa kushtojnë? Mos gabohem diku 500 euro. 500 euro, mos gabohem. Sepse një rast ka ndodhur kjo gjë, që smeci një këngë, edhe nuk mund ta leja dot ashtu, por që e kisha kanalin në YouTube të ri, edhe ishte normale që nuk detyrimisht duhet ta bënte. Nuk po heste, se nuk ishte as subscribe as gjë. Po. Por që të gjithë blen klikime blen. Blen të gjithë këngëtarë. Normale. Të gjithë. Pastaj sponsori është gjë tjetër, se sponsori normalisht duhet t'ia hedhësh këngës. Po mirë, ku ble klikime, a gjeneron të ardhura klipi? Apo penalizohesh? Jo, nuk gjeneron shumë. A është thjesht për duke. Dhe për koncerte. Por që më shumë interes ke me sponsor, se i hedh për shembull 1.000 euro sponsor. Mirë që ta ngren këngën me klikime real, domethënë, po edhe të gjeneron diçka. Po. Nga kjo këngë me Soni Malaj, mund të kujtojmë një moment të vogël? E mban mendi? Po ta shohim mirë. Më thuaj sa po e don ti tjetrin vam, ma ke harruar emrin tash, që s'je me mua po t'mungoj tash. Më thuaj sa po e don ti tjetrin vam, ma ke harruar emrin tash, që s'je me mua po t'mungoj tash. Tani, kjo është historia e Soni Malaj apo historia jote? Apo prapë është një tjetër? Jo, Gramos Kozelit. Gramosi e ka shkruajtur tekstin. Unë ta thash që histori s'kam. Atëherë, me që jemi te Gramos Kozeli, dua të përmend pak dhe këngën Telat e zemrës. Ja, unë vdes edhe për të. Që e ka kompozuar Gramosi. Gramosi është talent. Artistat janë Remzia dhe Era Rusi, që i përshëndes, artiste shumë të mira. Ta cek pak pjesën që si lindi kjo viraliteti në TikTok me këtë këngën. Po, ç'a ndodh? Jo, edhe për këtë fenomenin e këngëve që bëhen virale në TikTok. Shiko. Ti aty ke pas shumë fat. Mua më ndihmoi shumë pjesa liceut. Sa po kam hyrë në lice, unë solla një risi, le të themi, dhe për brezat e ri dhe për liceun, ishte një diçka e bukur e re. Vazhdova duke bërë covera të ndryshëm, një ndër cilet ishte kënga Florën Majesit, që përshëndes Çun Tirone. Çun Tirone. Me atë nisi. Po, me atë nisi. Po dhe këtë do ma këndosh. Sot është koncert. Po, tjetër. Nisa me një vajzë me Eraldën, e përshëndes. E bëm video për qef, po TikToku sa pat bëra të bujën e madhe në atë kohë. Kam qenë vit parë në lice, ka 5 vite, mos gabohem. 5 vite, ti atëherë ishe 15 vjeç. Po, 15. Edhe bëm këtë këngën e Florit, po na eci shumë, me thënë drejtën. Ishte shumë në atë kohë, shkote kënga 2 milion views. 2 milion në TikTok, Po, në TikTok ju kënaqen. Për ne të ritmo, për studentat, të marrë 2 milion. Çfarë studenti ishte në zonës? Student është Elvi. Pas asaj, videos që na shkoj shumë virale në TikTok, vazhdova duke bërë shumë covera të shumë këngëtarëve, edhe pati sukses. Shumë. Njerëzit vazhdojnë duke më njohë, mu pëlqeu ajo gjë atëherë. Edhe me thonë drejtën, sigur mypi pak ajo tangëlliku. I vogël më 15 vjeç, a kupton? Shkoja në liceun me syze, me kështu. Voje kështu si star, po, si star. Mirë, këto çunat e Tiranës janë të mirë në dashuri apo? Danoça fare. I përshëndes. Do i përshëndes çunat e Tiranës dhe me një këngë tjetër që është kënga babi tim. Rumullak rrugës Bardhyl. Është hit i momentit, e din çuna Himni Kuçetrës. Po. Himni Kuçetrës. Po. Hajde. Po. Si. E i rumullak rrugës Bardhyl, nga Xhomliku ke Selvia, çunat kur se ka në rrugë, sa lezet ka pasur qnia. Rumullak rrugës Bardhyl, nga Xhomliku ke Selvia, hajde çuna, o ju rujt Perenia. Bravo. Respekt e çunat e Tiranës. Bravo, e ke zërin, nuk e di. Je i bekuar. Faleminderit shumë, faleminderit. Tani, e shikoni këtë darkën? Po. Kjo është, le ta quajmë iftar? Me që ju mbani Ramazan të dy? Mund ta quash iftar edhe pse por ka ti diçka po këtu që verë, nuk është asnjë gjë e keqe,
sepse po e pin ti, nuk po e pim ne. Do më thënë nuk quhet iftar. Duhet të heqin verën, duhet të heqin verën. Nuk është problem. Okej, po Për me ne, ja, gatimet ujë e po tjera, pim. na i ka ofruar Oda Restorant, Argita që është pronarja, që është artiste e vërtet, i ka bërë posaçërisht por ju. Tani, çfarë nga këto nuk konsumohet nga ju që mbani Ramazan, nga këto gatime që janë këtu? Nëse kanë përbërës me mish deri, Jo, nuk ka. Okej, çdo gjë është okej, vetëm alkooli që nuk e konsumojmë Vetëm dot. vera. Vera ka ardhur nga kantina Jakova. Jo, nuk ka si problemi. Por ka ardhur për mua se nuk e dini që... Ne nuk e diskutojmë që është një verë super, por që ne s'mund ta konsumojmë dot. Shiko, është Ramazan, prandaj dhe e respektojmë këtë lloj gjoje, nuk mundemi të pim, por që pas Ramazanit bëjmë një podcast tjetër. E pim dhe na i god, nuk është se ka problem. E pim. Mos më gjikoni për këtë. Jo, e pi në një gotë, rakia apo vera apo çfarë? Jo. Raki jo, nuk e brezi rakis. Jo. Nuk... Na i got ver, po, e pi kur dal me shoqërinë kështu në përdarka në për. Po tani dua të pyes se kemi një kolazh që do na e kënaqësh zemrën prap. Kur e shikon verën tani, të tundon? Jo. Po nuk është se jam shumë i dhënë pas alkoolit, thjesht. Jo, ç'a ndodhte me... Jo, fare, s'është problem. Kolazhin që na... Po, atëherë dua ti përshëndes të gjithë. Është një këngë shumë e famshme. Po, këngë tiranëse është 30 ditë e Ramazanit, ta bëjmë pak me Elvin. Të përshëndes të gjithë ato që mbajnë agjërim edhe ato që nuk e mbajnë agjërimin. Tiranësa përgjithësisht. I zhdukim verën. E zhdukim verën se është simboli podcastit, jo se... Simboli podcastit, jo që po pim. Nuk kemi faj. Okej, atëherë ju përshëndes. 30 ditë Ramazani, as kom hongër, as kom pije, e kur dhe vidita e baromit, o bashk me lalën shkoj me gjomije, e kur dhe vidita e baromit, o bashk me lalën shkoj me gjomije. Me që jemi këtu këtë tironëset. Aha, se... Ta bëjmë një këngë tironëse me një kthes të vogël mbrapa. Një këngë që unë e kam shumë qef. Patjetër. Është kënga Zemra që mu dojsh. Është tironëse qytetare. Po, qytetare. Të kënaqemi. Zemra që mu dojsh, mëlqia që mu posh, por sevda jas mush, o lal, ka bukuri e sa. Amani, shok, halin maqani, por sevda jas mush, o lal, nga bukuri e saj. Kush niset me zonë sevda, në moshën e pleqën nis, e i kush niset me zonë sevda, në moshën e pleqën nis. O mirate, qeren menja, kujton vitet e rinis. O mirate, qeren menja, oh kujton vitet e rinis. Më pëlqen të jem arshik, qysh gamrom janë në mëngjes, kush bën qef kur është i ri, do bëj qef dërsa të vdes. Më ka po një mik mas miku, burri vjetër në Tiron, s'ka në botë si kur arshiku, gjithë jetën baba gjon. Sa që flin Tiron si të, kush bën qef në rini, bën qef dhe në pleqëri. Derisa të vdes. Derisa të vdes. Ua, fantastike. Tani me që jemi tu të këto këngë tironëse, ka pas një ikon Tirana që ka qenë Merita Alili, që tani jeton në Shumë e vërtet. Amerikë. Po.
Si mund ta bëj versionin mashkullor të Merita Halilës? Po, Lulet Bukra ka Tirana. Ajo është. Ajo është më simbolikja e saj. Do provoj mirë apo do fillojmë direkt? Direkt më. Ka prova këtu me çona. Po, dakord jam. Lulet Bukra ka Tirana, naj mush rrugët të plot merë. Lulet Bukra ka Tirana, naj mush rrugët të plot merë. Mojes mere kut ka lala, merja kongës dhe njerë. Mojes mere kut ka lala, merja kongës dhe njerë. Mos më rrit dëshpërum, e jo mi jo ti prap të dum. E mos më rrit dëshpërum, e jo mi jo ti prap të dum. Talent, të dëgjoj Merita do thot, ku je, thot, si s'ka shkruar ndonjëherë. Po jo, po dhe unë nuk jam shfaq shumë me këngët tironse. Në fakt nuk e prezantuar shumë me këngët tironse. Pavarësisht se në për dasma, në për eventet i kërkojnë. Unë që kom dhe babin, këngëtar të Shqipërisë mesme, normalisht që sa bëhet fjalë çuni Bledit, e mojnë me men njerëzit që edhe ky i këndon këngët e vjetra tironse e kështu. Se normalisht darda bien dart si është ajo. Aha, fiks. Në dasma ke qef të shkosh kur të kërkojnë, është diçka që të bezdis apo të pëlqen? Jo, nuk më bezdis fare as pak. Dasmat janë shumë të bukura. Janë bukura, pavarësisht se paragjykohen. Po, jo, janë shumë bukura. Më pëlqen si dasmat, si të gjitha. Janë më fitimprurse dasmat apo koncertet? Dasmat kanë fitimet e veta, është shumë mirë janë dhe dasmat. Po koncert, shiko Orgidon, se në koncert shkon, këndon 1 orë, merr pagesën tënde, edhe ikën, normalisht që me leverdijem me koncertet, por që varet si bën mohabetet për dasma. Se mund të marrin special 1 orë, mund të marrin dhe gjithë dasma, se ndryshon çmimi nga 1 orë edhe gjithë dasma. Edhe sa varion çmimit kot për ta ditur në përgjithësi? Çmimet jo vetëm tek unë, po të gjithë artistat e zhanrit ton, normalisht është 1500 e lartë, më kupton Orgiton, plus minus. Për shoqënie, për kështu pastaj shkon dhe pa lek, nuk... Po ato parat që hidhen nga dasmorët? Varet si bën muhabetet. Varet si bën në fillim. Për ke dasmën ti, po? Thu Orgito sa lek dua, sa lek do, më fal. Po? Themu një çmim. Thot, do i marrun, thot, lekët që hidhen, i merr familja, shtëpia domethënë, dhe ty t'japin thjesht pagesën që ke. Pastaj çfarë vjet tjetri tu dëgjoj ty si këngëtar, është gjë e jotja. Po si ndahet ajo, se ai mund ta hedh aty. Më kupton se kemi qenë nuk ndodh që ai do hedhi 20.000 lekë vetë, kupton? Do hedhi se ka njerëz nuk na kanë ndodhur që mos dali pa gjë. Edhe si është më fitimprurse? Normalisht më mirë me bakshishet apo pa bakshishet? Po, shiko Orgidon, unë kur ikin dasma kam një pazar fix, edhe me bakshishet, nëse është puna edhe për bakshishet, normalisht ul pazarin, po kur është pa bakshishet, pastaj ke atë pazarin tënd. S'është probleme, levërdishme është dhe me bakshish. Nuk ka asgjë. Tani, telat e zemrës e kënduam? Ja, nuk e kënduam, pra se e kaluam kështu. Po, do ta cekja, se nga që vëm këngën e sonit. Po, vëm këngën e sonit dhe harruam më kryesorin që unë e kam fiksim. Telat e zemrës, si keni u ka... Si lindi, si... Jo, si keni telat e zemrës momentalisht. Si kemi ne telat e zemrës. Po, ti dhe Elvi. Jo, për Elvin s'di gjë, po unë jam... Për Elvin s'di gjë, thot. Unë i kom telat të akordume. Të akorduar? Elvi, më duke si ka të akorduar, stonon pak. Ja, dhe unë mirë i kam, të intonuar i kam. Mirë i ke? Po, super. Mirë, do e këndojmë pak po, ta cek telat pak e zemrës? Pjesën e... Po. Telave të zemrës, si lindi nga liceu, domethënë. Po shumë titull e bukur, se përdoret si frazë në ligjërimin e përditshëm në biseda, por nuk ishte bërë këngë. Po. Thjesht ishim, siç ta thash, që boshim video për TikTok me liceut, edhe një ditë më shkoi menja te kjo këngë. Bëjmë, bëm mi grupi mod aty, çuna goca. Përshëndes dhe Irinën, gocën me kapele që është bo virale te ajo video. Goca me kapele? Po, edhe për asaj ka edhe shumë video, se ka kënduar lart, ka pas kapele. Se gjithë komentet ishin kush është ajo goca me kapele dhe i ngeli goca me kapele. Po, edhe kur edhe ai video në TikTok për shkak kështu, është goca me kapele.
E përshëndes dhe atë, edhe ajo pastaj pati një bujë shumë të madhe. Ajo shkoi 4 milion direkt ajo. 4 milion shumë. E hodha prap pas janë 3-4 muajsh, eci prap janë 2-3 milion, pastaj vazhdon të e bot gjithë në për shkolla, lice për shembull që janë sa në Durrës, sa në për Shqipëri, sa në Kosovë, të e bot gjithë cover, por që me originalin nuk u merr shumë. Jo, për të shakave ky nga Orgido lindi si ide. Ka qenë dhe Elvi. Po kemi qenë dhe ne, po kemi qenë grup ne kur uleshim në kafe, se kishim një grup që rrinim gjithmonë, edhe tash diskutonim në kafe ç'a do bëjmë sot cover të shkolla, apo s'ka qenë kështu. Edhe s'ka qenë. Okej. Saka. Edhe kështu. Edhe kështu domethënë. Po Orgidos na lejon që ta mbarojmë deri në fund fjalën. Ta merr fjalën Orgito ndaj është bërë këngëtar i kërkuar. Rriti me kitarën, ai e tradhtoi kitarën, ja ta la ty në dorë. Filloi me telat e zemrës. I bëjmë telat e tjerë. I kpusim fare. Ja. Bravo, se na kënaqet shumë. Telat e zemrës timi ke prek, jam përvëllu mas te je kret, se vetëm ty kam jet. Hajde dashni ti mos unal, kale krejt venin sim ke kal, se vetëm ty kriti fal. Jeni të dy shumë të talentuar. Si kaloni nga një këngë në tjetrën është vërtet për t'u vlerësuar. Fantastik. Të dy shumë faleminderit. Kote mora. Jo, vërtet. Se dhe unë vetëm nuk kam qa bëj pa këtë. Kupton? Vërtet është. Po ti vetë me kitarën? Unë i bi kitarë. Jo, nuk mund të këndosh e luan dhe biles shumë mirë. E bëj, por që normalisht të jem me i sigur dhe më mirë ta kem menjen ke kënumja qa po bëj, jo ta kem ke kitarja, është më mirë. Por që unë kitarën për atë punë e këmësu me shoqëru vetën, me thonë drejtën. Me shoqëru vetën. Dhe piano dhe kitarë. Po mirë, një moment do e marrësh kitarën sot? Do të shoj mirë me kitarë, një nga këto këngë. Jo? Po patjetër mo. Ti do marrësh kitarën, Orgito, ti do ja marrësh këngës, qa do bësh? Hajde, futë një këngë. Hajde! Këndoj një këngë. O, zë. Qa do këndosh? Po, se di, ne ta mendojmë. Do ta bëj emrin tatu në zemër, do t'i puthun sytetu në hëndër, se m'je bërti obsesion, s'ka që lidh që t'refuzon, se do t'a bëj emrin tatu në zemër. Bravo Elvi, na kënaqe me këngën e Alban Skënderaj, po në fund fare do bësh një nga ato të tuat që bëni aty te akademia, që bezdisni ato njerëzit që kalojnë në rrugë. Po patjetër. Okej. Orgito, ke një këngë ti tjetër, U harum, që është super e klikuar, është bërë virale po ashtu. Është këngë e bukur. Domethënë është e dyta pas asaj Dashnia ime, ëh? Po, që kam pas vetëm, po. Që duket si serial dashurie. Dashnia ime, U harum, i bie që jeni ndarë tani dhe... Kënga tjetër do jetë U dashurum. U rikthyem. Po. Atëherë, e dëgjojmë një herë. E dëgjojmë këngën, do të falenderoj kompozitorin kush e krijoi këtë Sardi Merin. Edhe tekstuesin Dejzon Aldini, përshëndes çunat, i falenderoj për punën e tyre. Edhe Elvin. Elvi është njëshi. Elvin e zbuluam sot. Elvi do vi podcast. Dhe marrësh numrin ti podcast. Vjen tjetër. Buzuk, Shaki, ka të gjitha këtë. Po, por Buzukun njerë do vi patjetër. Patjetër. Hajde Elvin. Si po të shkon jeta pa mu, a ke ndryshu, a e ke gjet na ikon me rejt një si kur mu, ti për krejt bon një tatu, vesh me mashtru, se ke gjatë zemër ti vetë dështu je mësu, si po shkon jeta pa mu, a ke ndryshu, a e ke gjet na ikon me rejt një si kur mu, ti për krejt bon një tatu, vesh me mashtru,
se ke gjak zemër, ne u harrum, dy zemra tash po qajn, ne u largum, kesh njoni tjetri lam, zemër mos prit, nuk them dhe me dit, që pa ty vdes, dhe syt nuk shojin drit, ne u harrum, dy zemra tash po qajn, ne u largum, kesh njoni tjetri lam, zemër mos prit, nuk them dhe me dit, që pa ty vdes, dhe syt nuk shojin drit. U harrum dhe nuk themi më. Iku, mori fund. Ka në një emër që mund të japësh në një sinjal? Lajthiza. Jo, emër po. Lajthiza është bio. Lajthiza uj premium. Që u sugjeroj që ta pini. Se ju dehet, vërtet? Po, lajthiza. Ju dehet me lajthiza tani, çfarë themu? Dëgjoj, kjo muzika juaj, çfarë gjinie ka? Ku hyn? Sepse flitet shumë muzika pop, muzika tallava, muzika qytetare popullore. Shiko si është, tema ime i kap gjitha, se jam i gjithanshëm, unë e kënoj dhe muzikën e lehtë, muzikën jug, muzikën veri, Shqipëritë mesme dhe tallavan e kënoj. E këndon dhe jugun ti? Po. Po një përmetare do këndosh sot? Po e kënojmë më zbot laf. Ua, se unë jam nga përmeti. Po, do ma bësh dhura. I kënojmë gjitha, nuk ka si lëgjohe, sepse jo, po këto këngët e tuaj që po, jo, këto këngët që bëhen hite, për shembull dashnia ime, çfarë gjinie quhet? Është komerç. Komerç? Po, komerç është modern, por me orient të bukur. Me element oriental. Nuk është shumë tallava. Ndaj ngjitej shumë. Po, e ka dhe pjesën tallava smrena, domethënë. E ka pak tallava, po. E kanë, edhe të gjithë këngët që po bëhen tashmë, e ka thonë një fjalë Floro Majesi. Ka qenë te Edina Shqiptare, shoh shpesh atë emision. Që e shajnë muzikën tallava. Po, është bërë debat atëherë, mbaj mend, është bërë debat i fortë për muzikën. Një këngëtare, po. Se u hodha jo, po s'është muzikë tallavaja. U bë debat pas tallavaja. këngës magjike, po. Tha ajo, nuk është muzikë tallavaja. I tha, mirë, tha. Do ta shohim, tha, pas 5 viteve ose më tej, ç'a këngë do bësh ti. Edhe ajo, për zotin nuk jam mbaj me emrin, ajo goca kishte bërë një këngë me orient, me tallava brenda. Po, Karma funksionoi pastaj se nxorën video. Po, e nxori vetë Flori. Nxori vetë Flori. Ja, tha, kush je ti? Tha. Po, ajo goca se mbaj mend tani, ta gjejmë çik. Kush ishte, se mbaj mend, nëse s'ka rëndësi tani, do na përshëndesësh me atë përmetaren? Përmetare? Po. Hajde, atëherë përshëndes Klodin. Klotildën. Kështu them unë Klodi, historikisht. Se di që e ke Klotildën. Skajtë. O atje poshtë, ajde mojnë ato gjerde, o të prita mi, ke o moj pse serde. O atje poshtë, ajde në ato gjerde, o të prita mi, ke o moj pse serde. O të prita mi, ke o moj pse serde. Atë zuri gjumi po më gënje. Bravo, O të prita mi, kreo moj pse serde. Atë zuri gjumi po më gënje. Qa ma shtruse dhe e përmetarja, S'pas ka qenë. Për qasë, zuri gjumi. Na knaqët shuna. Faleminderit dhe ne u kënaqëm shumë sinqerisht. Po prisë s'kemi mbaruar, Po e di më di, po ta them. Pidhe pak ujë lajthisa që ti je vërtet u kënaqëm. Tani unë doja që këtë oxhakun që kemi këtu që e kemi, o zot, ky na e mbajti shpirtin në vend sot. Xhaku është. Ta ushqim edhe pak me Orgito tani njerëzit mendojnë që ti je te kjo pjesa orientit, folkut, qytetares, baladës së bukur, këngës së lehtë. Po pak rock shqiptar pas 90-s. Për shembull, të them unë ty, këndoj një këngë të Aleksandër Gjokës. Ti mundesh ta këndosh? Po, e këndoj. Vërtet? Po është pak balad, kjo që do këndoj.
Patjetër, tash unë do e kënoj në mënyrën time. Se në fund. Do i afrohem pak, por që mos më gjykoni. Shkojmë? Jo, si harroj unë ata sy që më ndisni në çdo çast e çdo moment. S'ka marruar putje mjat dhe pse fshehur ne i lam dikur atje. Hej, të ras e të mendoj, ndaj të lutem sot të takoj, donë se vitet ikin shpejt, përse na ndan, përse na ndan. Të ndajnë këtu, kujdes, kujdes se të ndajnë. Ua, bravo. Edhe Aleksandër Gjoka do preke. Faleminderit. E përshëndesim, legjendën. Legjenda me një zë fantastik. Po dhe ju jeni artistë vërtet. Po, unë duam. 2 liceist, domethënë jeni artist. 2 studenta në akademi. Po. Në akademi, jeni të 2 në akademi tani, ë? Kështu që, çfarë do thotë Sandër Gjoka? Ja, nuk thot. Do prek, s'do thotë gjë. Nuk e nxjerr fjalën e keq. Vërtet. E njihni personalisht Sandër Gjoka? Mund të them drejtën, kam qenë 2 raste me Aleksandër Gjokën në dasëm. Kemi qenë ftuar special si unë, si ai, por do të thënë... Pas ka qenë Sandër Gjoka në das? Po, e marrin, ka shumë që e marrin, për atë ç'a bën, po. Ka qenë një dasmë edhe një fest private pune, mos gabohem. Shkoj shumë mirë edhe normalisht që është një artist që... Jashtëzakonshëm. Shumë. Legjend më, thash. Përshëndesim. Përveç Aleksandër Gjokës, cilët mendon se janë disa legjenda të tjera shqiptare, si në gjinin femërore dhe atë mashkullore? Mirë, unë atë po marr çka kam gjumë brezi im, domethënë këto atë lloj kohe muzike të brezit tim, unë Florë Majesin nuk e vë me asnjë, sinqerisht. Është dhe Alban Skënderaj për mua. Këto 2 janë. Një njerëzit e hiteve. Po. Këto 2 janë, nuk di ç'a të them. Edhe është shumë e rëndësishme që të bësh hite, se mund të bësh muzikë të mirë, me harqe, me nota muzikore në perfekcion, por nëse s'është hit, aja vlen? Se ky është një diskutim tjetër pastaj. Dhe më vjen mirë që jam me të 2 ju, sepse ti je tek klasike, ti je tek muzika më popullore, më pop, dhe ju mund ta kuptoni shumë mirë. Tani, është një këngë, që me që i kaluam këto trevat e tona, të kalojmë pak tek Kosova, është një këngë, Edeur jam e Nexhmie Pagarushës. A mund ta përkthesh në Ide un jam? Po, dhe ta këndosh? E kthej, patjetër po. Stilin ti normalisht. Në stilin tënd gjithmonë. Po. Por stilin tënd, po ti do bëhesh viral në TikTok. Mbaje mend sepse ti di të bëhesh viral. E ke vërtetuar? Ide un jam, këmbët më mbaj, po më mundon një dashuri, tash për çdo natë, piraki edhe ver, diçka që helmon, për mua më ngushton, ti munesh me shpëtu, të lutem më ndihmo, se jetën ma helmoj, ky sharap, tash po t'ngushloj, për qafuar me kët, si s'pate pak më shirë, me mlon një ko më t'virë, se t'gjitha ty t'i dhash, e tha kjo pa besi, se t'putjet harami ke ba. Ide hun jam, këmbët më mbaj, po më mundon një dashuri. Ua, shumë breselënës një duhet të kishti. Duhet kishim dhe publik këtu. Tani, erdhi momenti që të këndoni atë këngën një të 2? Që të bashkoheni në gjini, ti bas bariton, Çfarë do këndoj, ha? dhe ti nuk e di multi, nuk di se çfarë emri të vë ty. Gëzimet në jetë për mua
ishin të ralla. Dhe premtime tua vetëm për ralla. Koha kot kalon, se dhimbja nuk treti. Zemra se pranon realiteti. Sa herë ti ke dal me tjetër fshehur. Harami paç, haram. Po krejt i kam dit, por vetëm kam heshtur. Kam heshtur, e kam shpesuar. Se dhe ti një dit, do kesh ndryshuar. Pash dy syt në ball, a e din sa t'kam duruar. A mendove val, se jam i marrë dhe unë kam qenë i dashuruar. Pash dy syt në ball, qa ke mendu kur më ke tradhtuar. A mendove val, se jam i marrë dhe unë s'kam qenë i dashuruar. Me kë? Me njeri unë e gabuar. A si do të bëj me njeri unë divorcuar. Kjo super këngë e Fatjeta Barbullushit, Po, por që ka marrë shumë fan. cover nga Bruno. Cover nga Bruno i Thridocave. Tani i zauruam të gjitha këto këngët hite të zonave të Shqipërisë dhe jo vetëm. Tani tek bas baritoni, si mund të kalojmë? Unë po dal kënej veç. Ngrohte o Gjaku. Po në rofe mund, e zbaj. Po. Për ty atë dhe më të bukrën këngë, me fuqin e kësaj zemre do të këndoj. Për këto male, për këto fushat e gjana, për këtë vend ku sot i lumtur jetoj. Mentor Xhemali, bravo, bravo. Bravo, Elvi. Bravo. E po sa me fatje, ë? Që këndon muzikë operistike. Kisha pak kohë, pak kënduar edhe. Jo. Je me Pse fat. ishe me pushime? Jo, je me fatem që di të këndosh muzikë operistike. S'mund ta quaj, nuk mund ta quaj veten profesionist, as amator, po diçka i mesëm. Kam akoma, thash edhe më parë, kam një rrugë shumë të gjatë për të bërë, po me studime, përkushtime, disiplinë, besoj se mund të arrim atje. Apo jo, Orgi? Si mendon? Po. Kur kishim saxho tek shkolla, ishim bërë gjithë grupi, si se tani po bje me qesh. Ishim bërë gjithë grupi jonë shoqëror edhe ishin ul afër sallës. Sa filloi unë tash, këta jo një lloj të qeshure. O Zoti i madh, nuk di ç'të them, po se si e kam bërë Gjithë seriozitetin. profesorat aty, drejtoresha e këto të gjithë, kupton, të pa saçon Pse këtë. qeshni? Ku di unë, nuk e Shikon, shoh nga dot që një nuk janë njeri që mësuar, nuk rri janë çdo mësuar. ditë. Nuk janë mësuar, më kupton? Kurse këne nga grau tjetër, a te ginova. A kupton? E Zoti i madh. Ai, i madh. Po mirë, që të qesh edhe Elvi do këndosh ti ndonjë kështu si bariton? Bariton? Se ti i bën të Ja, gjitha. bariton. Ja, e bën, e bën. E bën. Bëje si për shaka, ku do unë ti e di. Jo, nuk e bëj dot. Nuk e bën dot. Jo, sa kom gjuhë në herë si muzikë. Kjo është Ja, pra, muzika kjo që unë sa është. kom gjuhë në herë. Do jam ke liceu, sa vazhdojnë këto? Ke liceu, më fal, jam në akademi tash. Te akademi, ka. A kupton? Jam në akademi, hy unë gjithë qef në akademi, kupton? Ngjoj këto iki, çoa mi. Jo që po nuk i kam Faleminderit qef. për mbështetjen, Orgita. E demoralizove komplet. Ja, pa e vesh kitarismo, ky është. Ja, me bëm shaka, ne Kot me mori diplom. Ja, më ja. Don Fenomi. Çat lidhi me Don Fenomin ty? Me Don Fenomi. Një reper që jeton jashtë Shqipërisë, Në Amerikë. në Amerikë, po, në Amerikë. Amerikë jeton. Tani jeton këtej, se Ah, ka për ardhur koncerteve për gjërave ka ardhur këtej. Me Don Fenomin më ka shkrujt, ram të njoft, kemi dalë një herë me pi diçka me u njoft. Shoku ti, i ngusht, ishte rrit me babin tim, e kupton?
Edhe ai nuk e dite, ai shoku babi, nuk e dite që unë isha shumë i bledit, se kanë qenë vegjët, më kupton, edhe kur janë rritë, se cili ka pa gjërat e veta. Kur e mori vesh, u habit shumë me këte anej, ai na lidhi më shumë, le të themi, edhe nisi kënga. Nisi kënga jonë, që kemi nxjerrë në YouTube. Si është si tipa i? Elvin me kitare të kënga. Ishte dhe Elvin. Si ishte si eksperiencë? Duket pak Fenomi? si tip. Fenomi duket si duket pak tip kështu në për klipet e në për këto që jo. Apo jo? Jo, Gjallë kampion shumë i dashur, i afrushëm. Tani eci ajo kënga po? Po eci është 2 milion mos gabohem. Flasim me real. Po mirë. Mund ta kujtojmë një moment edhe nga kjo këngë? Po, e ma menë se i gera. Po. Mos më flish më të. Qa note? Si. A qambone, shpirtin tim amore, më lëndove, qapitove, vetes ti abone. Lene, shko bolti më gënjeve, më rëmbeve, a me ndonë për neve, jo, zemrën ti ma theve. Bravo. Pas e vazhdo të Don Fenomi, jo fiksu mas te po ti nuk e vest. Don Fenomi. Nuk e bëj dot. Nuk e bëj dot. Nuk e dhe repi, s'ke menduar në njerë të hysh tek muzika rap? Se dhe repi do të shkonte ty. E komendu me thënë drejtën, por që atler Gys Shau. Se qa thot jo, mos kalon nga jo zonë. E dashurisë. Në fakt me dashurin ti këput të gjitha. Jo, për te shakave. Se gjitha dhe të gjithë. Thashe Gysin kot, e ka mendu, dhe me thënë. Por që po më hecën kjo gjëja tjetër, s'kam se me dalë. Edhe mund të eksploroj, mund të bëj një diçka të tillë, por që me një refren të atil, me orient, më kupton? Tani, çfarë planesh keni për jetën tuaj? Për jetën? Si që jemi, tani për tani jemi okej. Duhet vazhdojmë. Kështu kam dhe një mesazh për gjithë të rinj që janë si puna ime. 20 vjeçarët, ë? Po. 20 vjeçarët që jetojnë si 40 vjeçar, se ju Po, ajo është. Kam dhe një mesazh për. I keni kaluar të gjitha. Që me vullnet, me punë, normal që edhe sakrificat, se unë edhe kam fletë në studio për me bëj një këngë të bukur. Jo veç një herë, po shumicën e rasteve. Askush nuk e di se çfarë vuajtjesh kaloni ju aty në studio. Për ambicjet që kanë dhe për pasionin që mund të kenë të ecin përpara, mos të ndalojnë për asnjë gjë në botë, sepse ka dhe njerëz që thonë për shembull ky nuk bëhet, ky s'bëhet. Por duhet me pas një synim për çfarë janë nis edhe mos ndalo, mos u dorëzo kurrë për atë që janë nis. Kjo është mesazhi. Bravo. Propozimi i radhës për duet? Të ka ardhur një mesazh nga kush? Propozimi i radhës nga artista që janë me famë të madhe, siç është Kapitali, Don Fenomi, Sony, këto nuk kam pas me thënë drejtën, por që këto është një diçka se të afrohen para verës, se duan të kapin verën. Se duan të kapin koncerte. Kjo është. Tani për tani, unë kam bashkëpunuar me shumë me Golden G, me Beskallakun, një këngë e bëm ka 3 vjet, me Olz Bylykun. Patëm sukses shumë të ajo kënga, por që cek pak këtë pjesën e kësaj këngë me Olzin. Por të dy do të pyesja dhe për Besin dhe për Olzin. Po, te kënga me Olzin e kishim nisë për këngë magjike. Po. U bo konga shumë e bukur. Edhe shkojmë të kënga magjike, të gjitha gjërat tamam perfekt, u bon, regjistruam ne me publike, me të gjitha, do të thënë, i bie të shkoshim vetëm ke pallati kongreseve. Unë jura big artist me Olsi. Jura big artist se ishe duet, po. Jura big artist. Po Olsi bëri një diçka gabim s'mund ta quaj sepse e bëri për të mirën e këngës, e hodhin TikTok. Para se të dilte te kënga magjike. Po, para se të shkoshim ne të performonim. Ajo në TikTok plasi shumë, kur them shumë, 2-3 video shkoj kështu, as 4-5 ditë. Qa thua? Edhe kur shkum në te Arditi dhe e dila shqiptare. Te Arditi Xhebrea. Po, kur shkum atje,
Gjithë publiku e dite këngën. Kupton? Nga që kishte edhe Olsi, po Arditi nuk dite gjohë që e kishte postu Olsi në rrjetet sociale. Edhe kështu, okej, i bom gjitha në menduam për skenën ke Pallati Kongrese, jo do bëhet, kjo pagum lekët Olsi, më thënë. Edhe do ti e merr vesh Arditi që kënga është në TikTok, ja çojnë. Qa thua? Po, ja çojnë. Pasi ju shkuat? Po, i marrëm në gjitha do ishim Pallat Kongrese, më kupton, për një muaj, nuk e di për sa mund të ishte. Edhe ndërkohë ja çojnë Arditit këtë. Flet me Olsin. Se çka kam fol bashk, nuk e di mirë se. Nuk ta ka thënë. Nuk kurse e kam pyet shumë, por që ishte gjëja që nuk funksionon kjo gjë në këngë magjike. Të dali konga në TikTok edhe të në fakt Olsi s'do ta bëte atë. Po, me eksperiencën që ka, sa i ka punuar te djela shqiptare. Po disi e mi kuptova se edhe Olsi se për të mirën e këngës që të merrte kënga. Po e ka Diego I tha, ishin myë këto, mund ta quaj audicionet për ke kënga magjike, ishin myë. Arditi tha, te kjo kënga bëni një refren tjetër, sepse refreni hecin TikTok. Bëni një refren tjetër dhe unë për ju prap do bëj një emision tjetër, një diçka tjetër që të futeni te kënga magjike. Shkum ne me provu gjëra tjera prap si Rita, si gjë, ndryshum pak atë refrenin, kështu ja dërguam, jo tha Arditi, bëni një këngë tjetër, tha se kjo është ka dalë tha kjo. Edhe nga aty ne direkt për 2 ditë e kena xhiru këngën, të deshim me hedh mos pse me majt kot. E xhiru me nxorën brenda javës. U mërzite? Do e të ishe te kënga magjike. Mërzita pak me thënë drejtën, por që do jem, ose këtë vit, ose vitin. Do jesh? Po. Po mirë, mund ta kujtojmë pak të këngën me Olsi Bylukun? Patjetër. Me që u bë virale. Jo nuk e di, atë menoj ty hala, sa zilina pati nade, mo nuk munde me u pa, nuk e di, atë menoj ty hala, sa zilina pati nade, jo nuk munde me u pa. Kjo ishte, kënga. Mi je fantastik. Ore, unë jam fan se e jote, si shpjegohet që e muzikën rock? Ja, nuk i fan se ime, e soqja ime. Jo, më pëlqen shumë, vërtet në vetëm kur këndon, si kur të sjell gëzim. Faleminderit shumë. Mënyra se si këndon, ta bën jetën më të bukur, ta themi kështu tamam. O, më bolo, jem rregull. Je në rregull? Ti u mërzite po? Çka ke si mirë? Jo, shumë mirë. Tani me që çdo gjë përfundon në jetë, përfundon me vdekjen, po në jetën e bukur përfundon me dasmën. Dhe ne do të përfundojmë të podcast me një këngë që titullohet Në dasmën tënde. Po. Që është një hit i momentit. Dhe jo më kot e lash për në fund. Pa. Kjo është kënga që kam me Ergjys Shaun. Prapë Ergjys Shaun. Me Gysin, po këtë, po. Edhe për të mirë në gjithë na heci, më thënë drejtën TikTok shumë. Ja, bravo. Edhe i falenderoj të gjithë ata që më suportojnë maksimum në TikTok e në rrjetet tjera sociale. Ju rujt Zotë, çfarë them më shumë. Tani ta këndoj këngën. Vërtet, e këndojmë dhe kënaqemi bashkë. Si bemol. E kisha si sytë mi, na kishte zili dhe hana, unë i vetëm pa dashni, ti feston sot me tu pana, si duroj e Zotë e di, boja beqë nuk do shaja, kur të shoh në krahët e ti, e melodi dal për para. Respekte. Bravo. Miru ta kofshim në dasmën tënde. Gëzuar, faleminderit për ftesën. Dhe Elvi nuk ka podcastet më të bukura. Më të bukura, vërtet u kënaqëm sot dhe fal jush Orgito me talentin tënd të jashtëzakonshëm dhe ti me kitarën dhe me zërin tënd. Faleminderit. Normal. Edhe ti falteje, domethënë. U kënaqëm. Respekte shumë, faleminderit. Miru ta kofshim në podcaste të tjera, ku të bëjmë një koncert tjetër me një atmosferë të jashtëzakonshme. Ti sjell gëzim në jetën tonë. Faleminderit. Dhe unë ndaj të pëlqej. Faleminderit. Miru ta kofshim, faleminderit, gëzuar. Respekte.